testi më dukshëm i qartshëm, kuptueshëm, nuk para probleme. Më desh 30 deri në 35 minuta kohë që ta mbaroj testin. Në fakt nuk jam tipi që rrie edhe para librit edhe studioj, thjesht gjoj, fiksoj edhe më shumë eci me logjik, po këtë rast më ndihmoi. Testi më duket gjaj i qartë, shumë i kuptueshëm. Kam lexuar shumë. Kam bërë vetë disa herë testin në internet. Dhe ajo më ka ndihmuar shumë mendoj. Mirë, pasi ti ishe për të parë, nuk e kalova dot, po do vi prapë, do provoj prapë. Thjesht do të kesh përqendrim, aty të përqendrohesh, ta kuptosh, domethënë, përdorësh edhe logjikën, s'diskutohet, por edhe duhet studiosh, kjo është kryesore. Testi këtë radhë ishte më i lehtë, e kisha herën e dytë që e provova, dhe ishte më shumë me pyetje logjike sesa me pyetje fikse. Them se problemi është më shumë te vetja që duhet mësojmë pak më shumë. Ndoshta testet ndihmojnë shumë. Testet online ndihmojnë shumë. Dominoi logjika. Ishte ajo që punova, po logjika më shumë. Jam ushtruar testet online dhe rezultoja pozitive me një ose dy gabime.